Vetëm me zotërin Thasi dhe Veseli. Po, i kam takuar, janë mirë me shëndet, janë të përqëndruar në betejën e tyre ligjore. Më ka ardhë shumë mirë që i kam patë qetë, pa më lef, i presin me shumë entuziazëm çdo lajm të mirë që vije nga Kosova, i gëzohen çdo suksesi, çdo përparimi. Mirë po, e kanë një betej shumë të madhe për para dhe fokusi është aty. Kanë ndikuar psikologikisht gjithaj e çfarë pëndodhë, pra nga një jetë normali, le themi, zotë Thasi ishte president, për një herë në një realitet kryesisht. Po kjo nuk është beteja më e rënd në jetën e tyre. Zoti Thaçi, Zoti Veseli, Zoti Krasniqi, Zoti Selimi kanë jetuar edhe në kushte shumë të vështira, kanë jetuar në male, kanë kaluar kufirin Kosovë-Shqipëri 10 herë. Dhe kur i kanë hyrë betejës për lirinë e Kosovës, ata e kanë mohuar vetë vetën, e kanë logaritur që dhe mund të mos jenë fare. Por kështu që nuk e ka menduar që pas 23 vitesh... Nuk mendoj që e ka menduar asnjëri prej nesh. Unë nuk di ndo një lëvizje çlirimtare e cila i është nënshtruar aq shumë filterave të drejtësisë ndërkombëtare, nga gjykata e Hagës, nga Unmiku, nga Eoliksi, nga drejtësia tani, vendore. Nga drejtësia vendore. Më pak, por... Edhe tani së fundi nga gjykata speciale.